Vazhdon filmi i Hitchcockut, ë? Gjithë maliqi, gjithë këshilli bashkiak e din që zonja është e dënuar. Gjithë këshilli bashkiak e din që formulari i deklarimit të zonjës është i falsifikuar. Po, ja kanë falsifikuar, Odeli, ja kanë falsifikuar Kastile që ta nxjerrin zonjën si të padënuar dhe pastaj, hop, ta dënojnë që ka falsifikuar dokumenta, të kupton, shkëthel. Po qa magistrica Macbeth i flasën këtu më? Po këtu nuk do mjaftonin gjithë librat e Dan Brownit më të gjitha bashkë për të kuptuar këtë konspiracion. Ue, pas ka qenë e thellë shumë. Më falë, Francesca, ti e mban mend për çfarë ishte dënuar zonja në gjykatë të shkallës parë? Po si, po mbaj mend pa tjetër, pas taj, ku e kemi të shënuar këtu, e kemi dokumente, li. Ja, te pika një, thot vjedhje duke shpërdoruar detyrën dhe më pas ka dhe falsifikim i dokumentave. Pu. Tani, të qëndrojmë pak të, do me thënë, kjo e shkreta, pas ka shkruar në formularin e vetë deklarimit, që unë jam e dënuar për shpërdorim të tyre, unë jam e dënuar për vjedhje, unë jam e dënuar me 2 vite burg, dhe këto 2 vite burg mi ka konvertuar në shërbim prove, mirë po, ka gjithmonë. Mafja! E të mërshme, e maliqit. Janë të këshinja të adilit. Mua më kanë falsifikuar formularin e vetë deklarimit. Më kanë hequr pjesën ku them unë janë e dënuar nga gjykata. Dhe më kanë bërë të pa dënuar. Që pastaj muat më dënojnë për falsifikim. Sa lart, nuk e di do me thënë, qëfar është Shakespeare-i para këtyre, moj, për fantazi, moj, Deli, po, dhe të merim në qik me pjesën tjetër, a? Me pjesën tjetër se, që thua ti gjithë maliqi, gjithë qyteti e din shumë mirë këtë mesele, sidomos paria, Deli. Paria e maliqi. Ashtu dhe, di shumë mirë këtë mesele, po, kur ne shkuam dhe i pyetëm, në thanë që, si kur kemi digjuar, thamë, po, O, Francesca, më shkataron fakti edhe mafje e të mëshme në Malish edhe pari. Edhe për më tepër edhe... Psss... Qa të thot motra, futem, gëldavati!